22 qershor 2025. Jemi në ditën e hënës. Në fillim të kësaj dite ajo do të jetë tek shenja e Bërcjakut, do të kemi dhe mbështetjen e disa planeteve. Kemi një imagjinat dhe perceptim vërtet shumë të thellë të gjithçkaje. I mendojmë dhe gjëra pak më ndryshe, prandaj edhe kjo perspektivë e re në ndihmon që të mund të zgjidhim edhe probleme që të erën në këto momente kemi konsideruar si të pazgjidhshme. Ajo çfarë do të ndikohet më tepër gjatë kësaj dite do të jetë aftësia jonë për të qenë të rregullt, po ashtu edhe marrëdhëniet tona sociale. Në të dyja këto pika do të këshilloja që të jemi të vëmendshëm, qoftë se jemi të rregullt dhe vëmë një rend në jetën tonë, përfitimet e saj do të vazhdojmë që të shikojmë deri në fund të javës. Ndërkohë që rrjetet social gjatë kësaj dite ka tendencë që të zgjerohet vërtet shumë dhe mbi të gjitha në jetën tonë futen persona të cilët janë vërtet shumë të përshtatshëm me ne. Pak më tepër që gjatë gjithë kësaj dite do të vazhdojmë që të jemi në tendencën që të nxjerrim karakterin tonë të vërtet në skenë. Nëse disa marrëdhënie mund të bëhen problematike, ato që janë të shëndosha, jo vetëm që do të rezistojnë kësaj dite, por do të shndërrohen edhe në shtylla, mbi të cilat mund të ndërtojmë të ardhmen tonë. Momenti ku do të jemi të kujdesshëm është midis orës 15:43 deri në orën 16:52. Duke qenë se hëna do të jetë në zbrazëti përpara se të kalojë tek shenja e ujorit. Në këtyre momenteve, duke qenë se përqendrimi është vërtet shumë i ulët mbi të gjitha, mund të veprojmë në mënyrë erratike, këshillohet që të jemi të vetë kontrolluar dhe të përmbajmë asaj që dimë. Sfidoj të mos marrim riske të panevojshme. Për të gjithë ata që nuk më njohin, unë jam astrologe Denisa Shyle. Faleminderit të gjithëve dhe më ndiqni për informacione të tilla në lidhje me astrologjinë dhe me jetë.